Winston Churchill deklaroi bombën atomike. Winston Churchill lindi më 30 nëntor 1874, vdik me 24 janar 1965. Ishte politikan britanik, i njohur kryesisht për drejtimin e Britanisë së Madhe gjatë luftës së dytë botërore. Ai shërbeu si kryeministër i Britanisë së Madhe prej viteve 1940-1945 dhe përsëri prej viteve 1951-1955, një burr shteti dhe një orator i njohur. Churchill ishte edhe oficer në ushtrinë britanike, historian, fitues i Nobelit për letërsi. Gjatë karrierës së tij në ushtri, Churchill luftoi në Indi, në Sudan e tjerë, mori famë të mirë si korrespondent lufte dhe shkroi libra në lidhje me fushatat e tij ushtarake. Shërbeu në ushtri në frontin perëndimor në luftën e parë botërore, duke komanduar batalionin e 6 të pushkatarëve bretëror skocez. Në krye të skenës politike për rreth 50 vite, ai pati shumë pozita politike dhe në kabinet. Para luftës së parë botërore, ai punoi si president i bordit për tregti, si sekretar dhe lordi i parë i forcave detare, si pjesë e qeverisë liberale. Gjatë luftës, ai ende punoi si lord i parë deri në luftën shkatërruese në Gallipoli, e cila shkaktoi ndarjen e tij prej qeverisë. U kthye si ministër i municioneve, sekretar i shtetit për luftë dhe ajër. Gjatë viteve të luftës shërbeu si kancelari i thesarit në qeverinë konservative. Pas razirave të luftës së dytë botërore, Churchill u emërua sërish si lord i parë i forcave detare, pas dorëheqjes së Neville Chamberlain në 10 maj 1940. Ai u bë kryeministër i Anglisë dhe e ktheu Britaninë në superfuqinë e luftës së dytë botërore, duke çliruar pjesën më të madhe të Evropës nga Gjermania. Churchill u dalluar për fjalimet e tij, të cilat u bën një inspirim i madh për popullin britanik dhe forcat aleate. Pasi humbi zgjedhjet e vitit 1945, ai u bë lider i opozitës. Më 1951 u bë sërish kryeministër deri në vitin 1955, kur dha dorëheqje përfundimisht. Elisabeta e dytë i ofroi titullin Duk i Londrës, por u refuzua nga djali i tij Randolph, i cili do ta kishte trashëguar titullin pas vdekjes së të atit. Dhe në vitin 1965, ai vdiq në Britaninë e Madhe dhe u varros në Spanjë.